Shpalljarë pa varësisë të Kosovës është bërë me 17 shkurt të vitit 2008 në ora 15:39 në kuvendin e Republikës të Kosovës në Prishtinë. Në një mbledhje të jashtë zakonshme, ku merrin pjesë 109 nga gjithse 120 deputet. Kuvendi i Kosovës, një zëri shpalli Kosovën, shtetë të pavarur, sobran dhe demokratik. Shpallja pa varësisë të Kosovës me 17 shkurt 2008 ishte kurorëzimi i një rrugëtimi të gjatë e të vështirë për qytetarët e Kosovës. Për vite me radhë, qytetarët e Kosovës luajtën pasojat e spastrimit etnik nga regjimi serb i Slobodan Miloševiçi, gjë e cila rezultoi me një luftë shpirtërore 1997-99. Pas përfundimit të luftës shpirtërore të Kosovës, u bë dhe vendosja e trupave paqëruajtëse ndërkombëtare në Kosovë. Në nëntor të vitit 2005, nisi zyrtarisht procesi për statusin përfundimtar të Kosovës. Pas konsultimeve gjithëpërfshirëse, me dy shkurt të vitit 2007, i dërguari special ndërkombëtar për statusin e Kosovës, Marti Aftisari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd. Për pavarësinë e kushtëzuar të Kosovës, hap që qoj i drejt krijimit të shtetit të pavarur. Pasi u mbajtën disa raunde bisedimesh, Kosova u shpall e pavarur me 17 shkurt të vitit 2008. Në këtë moment të rëndësishëm, shfrytëzoi rastin të ftoj para jush drejtorin e shkollës sot, zotëri Hem Çoçaj. Të dashur nxënës, të nderuar muslimanës, prindër dhe shumë të respektuar qytetarë të fshatit Vrapë. Fillimisht ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe për gatitjen e programit festiv për ndjerë të pjesës së pavarësisë të Kosovës. Uroj që çdo herë shkolla jonë të festoj dhe t'ju gëzohet festave madhështore me suksese të mëdha në të gjitha sferat e dijes. Falëngjoj të dëshmorëve, invalidëve dhe luftëtarëve të UÇK-s ne sot gëzojmë njeriu. Për të mos u marrë kohë më shumë, uroj 15 vjetore e Republikës së Kosovës duke ju dëshiruar çaste të këndshme me programin festiv. Falenderoj drejtori. Gjithashtu një falënderim i veçantë shkon edhe për të gjithë mësimdhënësit e shkollës sonë për vullnetin e shprehur në dhënien e diturive të pakushtëzuara, si dhe të gjithë pjesëmarrësit në programin festiv. Pa humbur kohë, vazhdojmë me filizat e vegjël të moshës 34 vjet që paranisht do ta recitojnë poezinë e përgatitur nga ata dhe menjëherë pas tyre vazhdojmë me grupin tjetër të nxënësve të moshës 5 dhe 6 vjeç të performojnë para jush vallen në ritmin e instrumentalit fyje dhe çifteli. Dhe festa e pavarësisë. Dhe me njëherë pas tyre, vinë nëse ti klasave të dyta
dhe të trejta me rejtëstane të kërë kushtuar 17 shkurtit. Dita pavarësis, sa 17 shkurtit, dita pavarësis, la di, dhe shmorëve të rejtës, sa da djeve, më shumë për në zanë, u ime pavarësis, Kosova jonë. Dita pavarësis, Oj, Kosova ime!
Thank you.
Și un vot mie și mă îngea frunță și voi pagă de că pune de șepiți. Hai, hai, nu spui și că din mase am dat cu miauțica. Măi, pe Lione, cuideți mea de oșpii, cuideți să te tupi tu mă să ai lume pe rua. Iar, iar așa trebuie să ne aducem să ce rog pe dimă, atât și toate. Cu ce mă gei, din moată și că e tu-mi ciucă mă ca ei, nu de oameni ne vorbet, ne părca lucru pe șoană și tupi. O bine, mă, în bine, atât gol, să vedem ce uite de cășo, ce te. Te mă mai și plec și atât mai mă băb și cu bani. E përmbilisa. Da e të shkorë me se se dojnët me ty, si ahiri ato pakime që në fej. U të rafta la u me i harbute. Harbute e ty dhe kaluar harbutes, po tër lagja, po tër lagja, ndrojnë rrugë kur kalante. Të rafta la u i shola që fletë për mua kushtu, se e gjithë lagja mua më thonë dhe respektor. Po për ty me e di që më thonë për ty, që e një gura fëllishur, që e një të paqeze, që e një... Breshën pjotë është pide.